Mirë se vini në Wake Up në Top Albania Radio dhe në ekranin e Top Channel. Hapur edhe për sot 22 tetor 2024 me letra plotë me gjëra këtu. Jam Blendi Sala, Enxhina Sofi. Mirëmëngjes të gjithëve. Nada Muçaj. Mirëmëngjes të gjithëve. Ditë sa më të mbarë në vazhdim. Yes. Gëzuar të martën. Mirë, po, oh, sa mirë. E martë. 22 e martë. Ftoht pak tani në mëngjes, do të rritën çikun. Shumë ftoht. Ndryshoj moti prap. Është, po përgatitemi për dimrin. Nuk mund të qash, po themi në temperatura. Kemi pasur diell goxha, po do bien temperaturat. A thua? Të paktën nuk kemi shi. Shi. Na origjin kotkat. Shumë mirë me shi, shumë mirë. Origjin. Kjo ishte një fjalë huazuar nga gjyshja, me sa kupton. Na origjin, na origjin kotkat më bi. Na uçan. E kupton, po, tamam. Shiko, 70 minutë në këtë moment, programi do të jetë i gjatë rreth 3 orë, pothuajse, plot me muzikë, gjëra të mira kështu. Do flasim për ku diun se çfarë, shikojmë çfarë del rrugës pastaj se bisedës me. Kemi gjithë dëndoj të vi këtu jemi. Kemi botoksin sot ndër tjera. Kemi botoksin sot. Botoksi ose e quajtur nami me botoksin, siç e kemi titulluar. Ne skam botoks. Si t'ia bëjmë tani? Si do i plotësojmë nevojat? Do shitet më nxehtë? Një mask. Me vajë lirë. Kemi shurimi të vogël. Së të bën dërman. Nuk e shdorë do të nga vesi e njështë, më vështirë. Me mjekte me kosë. Më mjë haja të qkretën. Aloe vera. Lejtë shi o... Asaj o së bën punë. Mund varësh një hudër gjikundin këshu, për ajo vjen ma afër, për këto me aloe vera. Aha. Okay. Se i kemi provuar. Duhet ngrirja e muskujve të ballit, duhet nga brenda. Janë tjera gjëra e ditit, haj tash. Po si është dimos? Okej, prandaj po them që po thjesht po ngacvoj. Kto që bëjnë kështu tash sikur do shkojnë te vojë ullinit, po si. E ke parasysh kur e ke plagën dhe e ngacvon një çik. Po jo me vaj ullir, lutem, s'është i shtrenjtë. Po ta njerëz janë mësuar me. Po më vërtet është i shtrenjtë. Nëse se shikon, për shembull për zotin Meta do të ketë një ndryshim panorame, po themi, do të ngushtohet diçka. Edhe ai ishte në, nuk e di tash, po toksik ndoshta jo, por që ishin dhe një nga akuzat ishte kjo e ndërhyrjeve kirurgjikale e gjërave. Monika që do lek 109000 euro vetëm ndërhyrje kirurgjikale. Po. E nuk i bën gjithë gocat të ndjen mirë. Po ai unë mund të kem harxuar, kështu janë 300 euro, 400 euro në 2-3 muaj, po kur shkon te 1900 euro që është. Po ndoshta këto shumë kaq të mëdha. 109000 euro. 109000 euro mund të jenë rikonstruksion trupi total. Si, ajo ka, si kemi parë edhe një transformim fizik të tyre. E ke parë ti, të duket ti. Ajo e ka mohuar. Unë shoh vazhdut. Tani çon sika. Okej. Okay, duket njësoj. Jo, po mendoj se vlera kaq të mëdha duhet të jetë një ndërhyrje shumë e madhe atëherë. Vallai me 109000 euro bëj disa fëmijë. E kupton, njerëz të rinë në botë që ti janë kështu të freskët fare, ta kanë lëkurën kështu dit. Ju lëdhë pasuri për brezat vështirë. Po them, po gjithsesi, pse mendon që janë para çfarë dëm? Jo, më shumë mirë kanë bërë. Jo. Monika duket shumë mirë. Jo, shkëlqyshëm duket. Nuk po them unë. Por si duken gjërat, por si duken gjërat nga ana tjetër. Okej, leta themi, me që është elefanti në dhomë dhe është folur dje. E di që është rrokanisur koka, do thoshin të vjetrit gjatë ditës së djeshme, sepse është folur pafund për arrestimin e zotit Meta, bashkë me të nën akuzë dhe tre persona të tjerë, një prej tyre pra edhe zonja kryemadhi atje, edhe pse është deputete dhe nuk është marr fizikisht për t'u çuar në një qeli, por është në shpinën e saj për momentin. Dhe gjithë Shqipëria. Ka detyrim paraqitje, do dali para gjykatës, pse po. Ose do heqin mandatin, sepse në këtë rast bie edhe mandati, se jeni në akuzë, nuk mund të jesh edhe atje dhe atje. Po gjithsesi, ideja është që shumë janë dalur, unë do thosha edhe më shumë se ç'duaj, në mënyrën se si, në formën se si. Domethënë se e ishin këto programet që janë të televizioneve të lajmeve gjatë paradites, dhe ata merreshin me mënyrën se si, dhe kjo është e justifikuar, sepse sapo kishte ndodhur dhe gjithë thoshin ja po si e nxorrën nga makina, si e kapën shumë se ku ka vënë. Ishte një show mediatik. Kurse pjesa tjetër e programeve do thosha unë ato më të rëndësishme, ato më të darkës, do duhet ishin marr pak më shumë me akuzat se sa me mënyrën. Se si, se unë dalin shumë gjatë, foli, aji, shoferi foli pa fund, do më dhe në 3-4 emisione. Po doli dhe avokati, pas te foli për akuzat. Shko, që nga arrestimin në vetë vete, të pak të në të qfar shojmë, është fix një show mediatik, pra më duk si kur dhe këta të spaku kanë filluar të bëjnë arrestimet për klikime, o burde.
Ka justifikim ajo. Varet se çka ka ndodhur. Po mendojmë për ne. Se sipas policisë që ka dalë me një, ata ishin të spakut, ata ishin policisë. Po, akuza spaku, po, pret flet arrestin, ne shkon policia. Po, policia, sigurisht. Dhe këta ishin polic, domethënë në këtë. Policia thotë që po me maskë pra se është Ilir Medaj. Po, po. Po realisht, çka kujton ti? Se tani më fal. Ta kuptoj kush janë. Nuk ti nuk do, sa ai është polici me atë pagën e policit që shkon atje dhe nuk do që të ketë probleme personale me Zotin Meta dhe njerëzit e Zotin Meta, dhe unë këtë mund ta kuptoj, edhe unë me masë shkoja. Dakor, dakor. Ja. Në kuptimin që sipas policisë ai ka shar, i ka ofenduar dhe nuk kur të ndalon një polic ty. Angel na Sufi, dhe të dokumentat lutem. Çfarë thua ti? Do, edhe ajo ndodhe, edhe kjo shpërthime ndodhin. Jo me Angel, po. Se besoj. U rriti komisariati, rri shkoj se si në policë. Nëse një oficer i policisë të kërkon që të bësh diçka, është urdhër për çdo gjë. Po fakti që e kanë ndaluar në autostradë, duke ecur. Ndërkohë që ai ka qenë gjithkohës këtu, nuk ka qenë për arrati. E kundërta ndodhi me Arben Ahmetaj që u largua një ditë para se dilte urdhër arresti. Dhe është në Zvicër dhe po jetoni lumtur. Ndërkohë që bën skandale të tilla, mos ndoshta ka qenë për të. Beni është Gjirokastrit, është doçante. E kupton, tash Beni është nga skrapari. Nuk është nga skrapari. Çfarë origjina? E di çfarë është e çuditshme? Edhe data. Dhe ishte 21 tetor. Në 21 tetor të 2023-shit është dhënë masa arrestit për zotin Berisha. Një vit fiks. Në 21 tetor të 1994-s, 2024-s u arrestua Ilir Meta, çfarë ndodhi vitin tjetër? Shikon që janë bërë kështu si, nuk e di, i bëjnë gjërat me planim, shumë orë kanë skaletë se unë ato. Kanë skaletë skaleta ata. E kupton? Kanë skaletë ato skaletë. Kanë kalendar. Edhe thonë, kur bëjmë më shumë bujë. Tam. Shiko, prandaj po thosha që shumë nga njerëzit do morën me mënyrën se si, por duhet parë ajo dosja se për çfarë, edhe ajo dosja është. Mi, ajo s'ka rëndsi. Është plot me gjëra. Duke rënë mënyra arrestimit. Se ka dhe një farë kontradite te komentet e njerëzve. Gjatë gjithë vitit kur zoti Meta dilte të jepte deklarata, e shanin, çfarë nuk i thonin gjën më të fundit, edhe vdekshë ku diun. Momenti që ndodh kjo, më burr se meritonte pse e tërhoqët ashtu. Jo të gjithë thanë ashtu, Enzi tha kështu në emision. Por që është në mënyrë si të drejtë. Nuk pëlqen për shkak të tij kështu. Tash ai që ka këmbëshërim yt. Nga ana tjetër pastaj zoti Meta s'u ka lënë llaf pa thënë atyre. Dum duman dhe e kështu o pler o zhele o nga bim. Lafe, lafe. Nuk arrestohet për atë që ka thënë. Për shkak. Dakord. Dakord. Unë di tem të gjën tani. Sinqerisht, nëse policia të ndalon, ti bindesh. Dhe mund dalësh edhe si zot nin, ti japësh vetë dorën, thua është po. Ku do më çoni atje. Pastaj pse aty? Unë mendoj se ka gjëra që ne nuk i dim. Kaç mendoj. Se po ta kishin arrestuar tek LSI-a brenda. Ose ta Partia e Lirisë. E para te në Wake Up. Te di vonë te di katër policë. Se besoj. Ke parë te di ishte fikur fare. Nice, okay. Ne vijojmë me pyetjen e ditës. E cila sot është, cili është gabimi më i madh i bërë në historinë e Shqipërisë? Bra. Cili është gabimi më i madh i bërë në historinë e Shqipërisë? Do të shkruaj 069 442873. Çfarë thotë Ulsiu? A vazhdojmë çik me listën e gabimeve? Ulsiu. Tani do të zgjidhni një gabim. Ka mund të ketë lloj-lloj mendimesh për këtë, cili është gabimi më i madh i bërë në historinë e Shqipërisë? Na shkruani 069 442873. Keni një opinion, goca? Unë kam përshtypjen që kemi ca apo 97-a. Nëse do të merrni në konsiderat, është një nga talljet më të mëdha që i është bërë kombit shqiptar. Kan humbur shumë para, janë pasuruar njerëzit e gabuar që ende janë të fuqishëm sot, por ka qenë një dramë e madhe për çdo familje shqiptare. Ja, do thosha, plus gjithata që humbën jetën në 97-ën, ishte edhe tragjedi në vetvete. Po qëndron, qëndron. Është traumë për shumë. Enzi, mendon ti, cili është gabimi më i madh sipas teje? Po mendoj që janë bërë shumë gabime edhe me çështet e pronave. Me këto ligje që janë me këto ligje që janë vendosur për prona. E ka thënë dhe Saliu vetë që e bëri atë ligje. Mendoj që do e ribëja tha. Domethënë, e po ende shqiptarët kanë problematika me pronën. Shum. Tani ne nuk mund t'i hyjmë me themel kësaj gjë, po thjesht në tërësi mendoj që edhe nga çështjet të ndryshme që kanë parë me pronat, ka krijuar shumë problematika. Mendoj që duhet të treguar pak më të kujdesshëm me çështën e pronave si njerëz të topër një kohë të gjatë, tokë xhanun, kjo. Po. A ka shoqëruar kjo pjesë historisë tonë. Lexojmë disa komente. Mirë, janë akoma në përgjigje. Ildi thot kur i gjithë Ballkani u bashkua me Europën, ndërsa Shqipëria me Rusinë duke hyrë në komunizëm. Martini thot, gabimi që u bë në 1913-ën kur shqiptarët pranuan ndarjen e trojeve shqiptare. Duhet të ishin të bashkuar ose të zhdukeshim si komb që mos lejonin copëtimin. Po ishte më komplikuar sa ai, se shqiptarët ishin aq të fuqishëm në atë kohë.
ishte një popull që sapo kishte dalë nga perandoria osmane, e pa edukuar si vend i varfër në ekstrem. Ama fatet na i bënin të tjerë. Po kush ishte? Po si ka mundësi? Tani vite popull i varfër. Loli thot, gabimi më i madh marrja e pushtetit në 90-ën nga Sala me shok deri tani që shkatruan mundin e një populli të tërë ndër vite dhe kthimi i feve. Ja, kthimi i feve ishte gabimi i madh, thotë. Apo? Po. Mirë, shumë mirë. Pse kështu? Po, nuk e di, është atë ishte. Ka mendimin e vet. Si ka, po. Opinioni jone. Beson te kulti i individit. Ai beson që feja shqiptare është shqiptaria, kaq. Shumë e thjeshtë. Ashtu do ishte mirë, atë ka thënë, atë ka thënë një prift me qira fjalën, po. Po, do ishte shumë mirë që të ishte vërtet. Luna e thotë që na kanë qeverisur hienat brenda shtetit. Edhe ky është një gabim i madh në fakt. Okej. Kështu që na shkruani tuaj, na shkruani tuaj 069 442 873, 069 442 873, gabimi më i madh që është bërë ndonjëherë në historinë e Shqipërisë sipas mendimit tuaj. Unë do ta bashndaja me njërin nga ata që ti lexova atje. Tani për ta marrë historinë e Shqipërisë, Shqipëria fillon të ekzistojë si e tërë në 1912-ën, si koncepti i Shqipërisë. Edhe pse kishte Shqipëri edhe para asaj bashkë me Kosovën, siç ishin, por një shtet nuk e kishin pasur, se ishim nën perandorinë osmane etj etj. Para kësaj ishte Arbëria në kohën e Skënderbeut, pastaj Iliria e kështu me radhë. Por Shqipëria është më e re në mosh, po themi si koncept politik edhe si vend. Unë mendoj që mbas luftës dytë botërore, nëse ne do të kishim qenë në kampin tjetër, perëndimor, siç ishte Italia, për shkakun se ndër Itali u bë luftë madhe atje, se donin ta tërhiqin pjesën lindore të botës në dominimin e Bashkimit Sovjetik. Po të mos kishim qenë ashtu, po të mos ishin vrarë gjithë ata intelektualë që vrau komunizmin, që i morin përpara, se kishim njerëz shkolluar dhe do të kishte pasur pastaj një rrugtim tjetër të Shqipërisë, mendoj shumë më të begat sesa ajo që morëm 45 vjet burg për të gjithë në një far forme. Edhe tani e di që kjo ka i tharët e veta ndaj këtij, po unë kshu e shikoj që po të kishim qenë një vend perëndimor qysh atëherë, do të ishim duke folur ndryshe sot. Po edhe sikur ndoshta mendoj unë në të paktën të kishim patur pak lidera apo udhëheqës vendi që do kishim menduar pak më shumë për njerëzit, jo gjithmonë për interesa personale. Më duket sikur kemi patur gjithmonë në theqës shumë egoist. Sepse është ai që tha Blendi që kemi qenë vend i varfër. Shiko, dikush duhet të pasurojë kur i lindasit e shkrin pasurinë e tyre për kombin. Flas për këtë. Për këtë mbrapa. Të vonshmit 30 vjeçarit. Fjala udhëheqës pasaj urri kostumi i madh tyre, domethënë që. Po po a theni drejtues politik se po na drejtojnë, e kupton? Po. Është vërtet. Por që mendoj që janë shumë egoist. Po mirë, mirë, sot po bie në burg. Drejtësia po bën detyrën e saj. Ding dong. Okej, okay, shkojmë ndërpritet programin. Na tha diçka, duhet ndërpritet programin. Ndërpritet programin. Nuk çfarë është tarbi. Ndërpritet programin, lutem. Mirë se u rikthyet, jemi gati të njohim me parashikimin e motit për ditën e sotme. Sot do të përballemi me masa të ftohta ajrore. Çka ke Blendi? Ka ftohtë. Parashikojmë motin. Si e parashikon ti? Ka gjoksin. Hajdi, po. Jebi, vazhdo. 100% shanse. Thjesht po kontrolloj, unë po kontrolloj. Mont më i freskët të të marr, të paktën kështu ka nisur mëngjesi, gjithsesi moti do të jetë i kthjellët me orë më të gjata me diell dhe pa shi. Temperatura maksimale sot në rang vendi arrin 26 gradë Celsius dhe ajo minimale 1 gradë Celsius. Dalim i pak tani tek vendet e rajonit për të njohur me temperaturat përkatëse. Shohim që Prishtina zgjohet me temperaturë 3 deri 19 gradë Celsius, Podgorica 9 deri 24 gradë Celsius, Athina 14 deri në 23 gradë Celsius dhe Shkupi 5 deri në 22 gradë Celsius. Shkurtimisht u njohët me parashikimin e motit për datën 22 tetor. Shkup, shkupe, wup, shkupe, wupe, wupe, wupe. Mirë mëngjesi. Pip, pip. Pim, parapapam, piripipim, pitipitim, pitam, tumurum. Pyetja e pamundur për sot nuk është një pyetje filozofike, është një pyetje që po të googloni edhe mund të gjeni. A, oh, sa bukur. Ky vend eksporton sasin më të madhe të djathit në botë. Të djathit bërë? Cili vend është? Të djathit. Në përgjithësi. Ka, po, shumë lojë djathra shumë. Okej. Okay. Shumë vëndi fëshishëm. Djafra. Eksporton djafës në të gjithë bollë. Në shqipari. Djafë pa fund. Djafë pa fund. 069-442-873. Numëri telefonit që na pyesni vazhdimisht. Mos dërgoni përgjigje në Instagram, ju lutem, vetëm në WhatsAppin e WeCapit. As neve personalisht. Se në shkruajnë një erore, po... Edhe pëse shkitova unë. Shokte tu të shkruajnë, se kusht të shkruajnë? Po që të fitojnë mor burr, që të fitojnë, duan që të fitojnë. Jo, sepse më shkruajnë. Ka njerëz që nuk duan të fitojnë nga përvoja, kam parë që ka njerëz që thjesht duan të luajnë. Kan thjesht qejf të angazhohen me diçka që edhe po fitojnë. Yes. Qejf të keni.
keni dëshirë pjesëmarrje. Tani, më lejoni t'ju tregoj një histori të vogël, të shkurtër edhe të mirë gjithashtu që tregon që bota ka mënyrat e saj. Në vitin 1965 në një plazh në Massachusetts, Salem, Massachusetts, është ai Salemi i famshëm i shtrigave, qofse keni dëgjuar, por është edhe një qytet bregdeti atje, dhe ishte një po, dikush tha shtriga e Salepit, kush e tha? Eriola tha. Po ishte një ditë e bukur në plazh, edhe një djalë i vogël i quajtur Roger Lozier, 4 vjeç, po lahej buzdetit. Nuk po lahej tamam buzdetit, po luante, po bënte ato kështjellat e rërës atje sepse nuk dinte not, ishte vetëm 4 vjeç. Kur një dallg më fuqishme se të tjerat vjen dhe merr 4 vjeçarin dhe e tërheq brenda në det. Ky tani mundohet që të flasë, të bërtas, që të dëgjohet. Mirë, po i mbushën mushkrit me ujë e detit edhe është duke u mbytur. Po një grua e quajtur Alice Blaze, që ndodhej aty pranë, shikon këtë katërvjeçarin rend brenda në ujë, e kap dhe e shpëton. Bravo. Me këtu mbaron historia e asaj dite. Tani 9 vjet më vonë, Rogeri është 13 vjeç, kthehet në këtë plazh, është sërish i njëjti plazh në Salem, Massachusetts. Dhe tani është për 13 vjeç ai është i rritur, se është marrë me surf, është dhe i fuqishëm, edhe për moshën është i fuqishëm. Dhe futet bën një not, dhe pastaj është duke hedhur një peshqir atje që shtrihet, ata nuk kanë këto shezlonë dhe këto gjërat, plus që viti tani është 66. Plazhe publike. Fajnës, dhe në momentin që bën të shtrihet, shikon një dorë që tundet brenda në ujë. Është një burr i cili ka vështirësi, ka mbetur në ujë. Dhe ky shkon bashkë me atë bordin e vet. Jo. Futet që ta nxjerr, e nxjerr e kap të burrin në moment të fundit nga duart, e hedh mbi këtë bordin e surfit, e nxjerr në breg. Dhe e shpëton. Ishte burri i Alice-s. Sa e vogël është bota. Ishte burri i gruas që i shpëtoi jetën kur ky ishte 4 vjeç. Kjo është historia dokumentuar. Kjo ishte karma. Ndodhin për një arsye. Ja pra, prandaj po them. Sa e bukur. Kështu që Alisa u mërzitin që... Bëni mirë që gjeni që ishte? Me shaka. Sigurisht që u gëzua shumë. Po them se... Kupton. Por në lash vetë aty. Nuk të kishte qenë në tonë. Ajo anë ty ishte. Po i kërti. Na po i shpë. Po i kërti. Është si puna nëzaj që i qoha burit në dy makarona, ma shtymi makina. Uuu, që të bështë tani, do bëjë rizë. Pilaf. Bob Seger, Djem dhe Vajza, është sot këngëtari i këngës vitës Bob Seger and the Silver Bullet Band, sepse në vitin 1976, pikërisht në datën 22 tetor, ai nxjerr albumin e tij Night Moves, që është i pari që e bën të famshëm jashtë shtetit të Michiganit, ku ai ishte bërë i njohur si ndjal vendas deri në atë kohë. Goza jeni gati për të paftuarin? Po bra, jemi. Okej, okay, le ta bëjmë lojën e të paftuar tani, sepse di që ju pëlqen e doni që të merrni pjesë, gjithashtu mund të fitoni sot 50 euro nga Flower Store. Është një kupon prej 50 euro që ju dërojmë atij që do të jetë ose asaj që do të jetë i apo e para, me përgjigjen e saktë që të marrim në telefon, e nëse loja shkon ashtu siç duhet, sepse kujdes, ka një pyetje. Ka një pyetje, po ti kush je? Mhm. Do ti çfarë thua? I paftuar. Paftuar. Po na thoni emrin a? Po se e paftuar. Gjellën që keni bër ku diun. Shumë ose numrin e këmbës. Sot kemi ngjyra. Çupa, kemi ngjyra. Ngjyra. Sot po kategoria është ngjyra, e keni parasysh ka ngjyra shumë nga më të ndryshmet ato, ja shikoni këtu për një shumë rrota e ngjyrës, siç quhet ndryshe. Rrota e ngjyrës. Sa ngjyra ka i bëri? Ka ngjyra shumë. Okej, 7 me sa ti un, nuk ka 7. Atëherë tani do të bëjmë ngjyra, duhet të zgjidhni atë ngjyrë që nuk përkon me të tjera. Ngjyra është e paftuar në këtë lojën tonë të vogël sot me katër ngjyra. Është vështirë duket. E para është e kuqja. Ku? E gjelbër. Blu. E verdh. Qyqja. Okej, okay? E kuqe. E gjelbër. Blu. Apo e verdhja, po vinë mesazhet tani. Të gjitha të paftuara, të ndryshuara tani. Na ju si pëlqen si kështu, po le të shikojmë nëse njerëzit e gjejnë se cila është ngjyra e duhur. Njërë pra. Njerëzit e ka se ke bërë koti, po. Që është ndryshe nga të tjerat. E kuqja, e gjelbra, bluja apo e verdha? Ngjyra të ftohta dhe ngjyra të ngrohta? Ka lidhje fare? Unë nuk dëgjoj fare çato, unë dëgjoj vetëm. Si po? Po bëj si dhelpër prapë. Si po dhelpër? Mi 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 mi.
Ani, po. Koda. Ani. Pashta kuqa. Shumë mirë. Jo. Jobra. Jobra, jobra. Le të shikojmë se kush e gjen. Le të shikojmë se kush e gjen. Do ta marrim telefon atë që ka përgjigjen e saktë, ka ardhur i pari, le të shikojmë pastaj se çfarë ndodhi. Filloi luftati mbrapa. Çfarë po thoshim? Çfarë kishim një gjë? Kemi patur një dasëm. O dasma. Dje. Da. Britney Spears ka vendosur të martohet me veten e saj. E kush është dhëndri? Kush është dhëndri? Vetja e saj. Mjafton, më dilem të pronë. 2 sekonda tash. Po. Si është martu me veten? Ka veshur një fustan të bardhë. Ka hënë një vello në kokë dhe ka postuar një video në Instagram. Ka shpi? Dhe thot pikërisht: "Kjo është dita që unë martova me veten time. Mund të duket e sikletshme ose idiotësi, por mendoj se është gjëja më brillante që kam bërë ndonjëherë." Ka të drejtë, ka të drejtë. E ka premtuar dashurinë vetes. Goca, kënaqeni. Apo ka shku me Britney? Është celebruar me veten e saj. Jo, me veten e saj. Realisht, domethënë. Jo, jo, është. Unë martova me Britney Spears. Ka hapur Instagramin dhe është martuar. Po, ju jesh martuar me gjithë, në ditë për ditë. Paska edhe një video për këtë. Edhe ka kërcyer. Po tani që nga kështu domethënë. Po sa ngjumi? E bra. Pa shpenzime. Bravo i qoftë. Mirëmëngjes, se kemi telefonon. Mirëmëngjes. Alo. Si je? Mirë. Edhe ne mirë, meqë s'na pyete. Po ç'a bëhet? Po ja, po pres, nuk e mendova që do fitoja. Po ç'po prit dhe ku po prit? Një sekondë që se duhet të kesh përgjigjen e saktë, nuk i diet. Ore, ne marrim të njerëz kot, kështu. Marrim mbyllim telefonin të njerëz. Ne bëjmë shaka, luajm, e kupton? Mm. Kemi numeratorin aty. Ku ndodhesh në këtë moment? Në Tiranë. Në Tiranë, je në shtëpi apo je në rrugë apo? Ja, koma në shtëpi, okay. Kur delti zakonisht? Mbas orës 8. Mbas orës 8. Prit një që të largohet turma kur është e sigurt situata. Psht. Tani mund të dalim. Ndërsa na kam punën shumë afër, kështu që nuk kam sa mirë lumt. Si shikon në këmbë në punë apo jo? Po. Okej, shumë mirë. Sepse ka edhe nga ata që kanë shumë afër marrin një makinë deri aty. Atëherë kishim katër ngjyra dhe ato janë e kuqe, e gjelbër, blu dhe verdh. Cila është për jashtë? Ngjyra e paftuar aty. E gjelbra. E gjelbra, e saktë të lumtë. Kurioze jemi të dim cila është arsyeja. Arsyeja nuk e di. Arsyeja nuk e di. Po si e zgjodhe? Sa mesazhe ke dërguar? Ke dërguar 4 mesazhe, po? Jo. Një kuqe, një. Ja, vetëm një gatë na. Vetëm një mesazh, po nuk e di arsyen. S'ka problem. Quhet. Në fakt duhet pyesja motrën time se sa ajo fikturon edhe ajo duhet të ka në lidhje me këtë. Mirë do kishe bërë, pas motra s'është aty. Po ne jepa numrin e motrës, lutem. Do marrim motrën ti, qendron në linjë, qendron në linjë, bëj shaka. Atëherë, e gjelbra është e saktë, është përgjigja e saktë dhe ti je fituese, por ka një pyetje në ada. Po ti kush je? E paftuara. E paftuara kam mësuar dhe si bravo ti. Blendi po na thua pak arsye. Kush është përgjigja? Ta pyesim për emrin një herë. Si quhesh? Unë jam Lori. Lori. Okay, Lori fitojmë shumë. Është e gjelbra sepse tre të tjera, të bluja, e kuqja dhe e verdha janë ato që quhen ngjyrat primare, ngjyrat bazë. Dhe nuk formohen asnjëherë me miksim ngjyrash të tjera. Në rast se gjelbra bëhet me të kuqe, blu, jo, apo blu me të verdhë. Blu me të verdhë. Blu me të verdhë mund të bësh të gjelbër edhe. Të gjithë ngjyrat e tjera dalin nga kombinimet e këtyre ngjyrave bazë, janë e kuqja, bluja dhe e verdha. Dëgjove Lori. Këtë motra ime duhet ta dinë të kuptojë. Me siguri që e di. Se për sa kohë pikturon? Me siguri që e di. Është për piktorët kjo është kështu që në fillim. Mirë, Lori ke fituar 50 euro për te Flower Store, ndodhen në komunën e Parisit, është një vend shumë i mirë për kozmetikën. Ka edhe parfume. Mund të bëj një kërkesë? Një kërkesë. Po një. Njëherë inshallah s'është skandal, po hajta dëgjoj. Sa shtrenjtë është kërkesa? Un kam gati 2 vjet që luaj me ju në lëra të ndryshme. Dhe në këto 2 vjet unë edhe për një 3 mujor abonim të Digitalbit bëj abonimin një vjeçar. A mund të ta ndryshojmë? Ta ndryshojmë çfarë? Që të marrësh Digitalbin. Që të marr Digitalbin. Do Digital 3 mujor. Po Digitalbin e kemi për lojën tjetër, ne si t'ia bëjmë? E shikon sa mirë dishte të flisni me motrën. Një sekond. Jo, vetëm për të qenë për ta bërë atë, për ta plotësuar atë dëshirën time. Dëshirën tënde, okay, mirë. E bëjmë kështu atëherë. Meqë ti e ke me kaq dëshirë, do t'i japim Digitalbin, okay? Faleminderit. Asnjë gjë, ja, shikoj. Mjafton të kërkosh, është në Bibël, po të trokasësh do të hapet. Faleminderit. Faleminderit. Jeni më të mirë. Faleminderit. Ditën e mbarë, kalofsh bukur.
faleminderit edhe juve. Çao, na mbeti një ta marr unë atë flowers, të flowers. Po merre. Po për tikotakun pastaj? Për tikotakun do jam lekë, do jam një taco, do jam një burrito. 5000 lekë më mbajmë dhurat. Një kështu, një ushqim, një drek meksikane për tikotako, se më qesh. Po shpia e blen. Po ne kështu apo kush e bëri ne vet? Kam bërë unë. Kam bërë nga ato. Po, patjetër, patjetër. Po, po, po. Kemi për të thënë diçka shumë interesante në fakt, për të gjithë adhuruesit e futbollit. Jepi. Një përballje që pritet me padurim nga të gjithë adhuruesit e futbollit, El Clasico, Real Madrid dhe Barcelona zhvillohet të shtunën më datën 26 tetor në orën 21:00, dhe të gjithë do të keni mundësinë ta ndiqni live dhe ekskluzivisht vetëm në Digital në kanalin Super Sport 2. Është super ndeshje, super ndeshje. Po shumë është. Moj është eveniment për ata që duan futboll, po ne s'morim vesh. Mendoj që jemi gati për të bërë rekrutimin e tikotakos apo jo? Jemi. Po, jemi? Jemi shumë gati. Kishim vetëm një lajm të vogël para se të shkojmë atje, që është lajmi se Eveja e Navalnit, Julia Navalja, ka shprehur ambicien e saj për të bërë presidentja e Rusisë. Ka qenë duke folur për BBC-n dhe Navalnia ka thënë se Rusia meriton një president të lirë dhe demokratik, edhe një regjim i cili nuk i ngjan atij që ka sot me Vladimir Putin, kështu që e ka shprehur atë ambicie dhe duhet dim që kur dikush shpreh ambicien për zvendësuar Putinin në atë front, pa quaj apo atë zyrë, i bëhet shumë e vështirë rruga pastaj. Zakonisht po edhe jeta në vetë. Shtron spital, helmohet pa dashje. Çaj një gjë mund të jetë ashtu, por Julia Navalja pra, Eveja e Navalnit, i ndjeri Navalnit që vdiqni njërin nga burgjet, njëri nga burgjet e Rusisë pak muaj më parë, e ka shprehur këtë ambicie se ajo thot është 48 vjeçë, më duket zonjë grua, me thënë të drejtën, dhe nëse thot nuk mund të ketë zgjedhje të lira në Rusi ashkoh sa presidenti është Putin, por ai do të bjerë, me siguri do të bjerë, thot ajo, dhe atëherë do të ketë zgjedhje të lira, dhe kur të ketë zgjedhje të lira, unë do të kandidoj për të qenë presidentja e këtij vendi. Rusia është një vend i mrekullueshëm, me thënë drejtën. Një grua, e fortë. Ajo, po, patjetër. E populli rus me gjithë ato gjërat bukura që ka prodhuar, fjala vjen tek letërsia e të tjera dhe të tjera. Meriton një, ku diun, një vend tjetër në skenën botërore. Sot shikohet kështu si ai Shergjiu i lagjes, atje që të gjithë ashtu, por që Rusia është më shumë se aq. Populli rus është më shumë se aq. Por ka Putin. Ka. Dhe çike vështirë. Ka, po, we don't want no Putin. Ka që një këngë e Ukrainës në Eurovision që luan të pikrish me atë We don't want no Putin. Nëse, okay. Edhe Rusia është vendi që bëjnë më shumë botox, kam përshtypjen. Vërtet e ke? Po bëjnë shumë. Kujdesen shumë për paraqitjen e jashtme, meqense kemi vetë. Po tani si ja bëjnë që u ndaluan botoxi apo? Andi, po vërtet është ndaluar. Po problemi më një herë. Ne kemi Rusia në taksirat. Një zarf që thotë rekrutimi, duhet ta hapim tani. Po sigur. Yes. Sepse shkoan për tani. Tiko Taco. Chico Chaco. Tiko. Chiki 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 chiki. Atëherë kemi rekrutimin për të bërë për mëngjesin e sotëm dhe nga ju duam fjalë që mbarojnë me ep. Salep. Ep. Jep. Kështu. Fjalë që mbarojnë me ep. Kep. Kujdes. 069-442-873-069-442-873 duam fjalë që mbarojnë me ep. Dy prej jush do të luajnë pak më vonë me ne Sep. Në lojën ball për ball. Xhep. Grep. E kështu, mos thoni më, në janë mjaftueshëm. Keni për të parë, dikush do vi me fjalët xhep, grep, kep, salep. Salep. Pep. Sigurisht që do vinë, ne prandaj themi që të vinë. Ka një fjalë që quhet thep. Thep. E thapisur. E thapisur, kishte thepa. Kishte thepa. Kishte thepa. Një thep, disa thepa. I palumuar, i palatuar është me thepa. Me thepa.